ai komisioni që brava sot, se jape me rëndësi bravës, ne po, na rastisë dhe ne ta përmendim bravën, uluriste dhe bërtiste komisioni tabaku, komisioni tabaku, në fakt ishte komisioni Belind Kliçi. Referoni Luzim Bashës me brava, brava gjithë të Shqipëri njefte. Ka, po në njësë që regullojmë brava. Ne kemi pas një të bryli, ka i në Gjermania, i dhe më ne nuk kemi kur do të regullojmë më skene. Ka të tjerë, që Luzim Bashë, okej. Që biles kushka numër në lullit në aja api, se nësë na punon mirë. Ti mendojnë që ishte komisioni i Belind Kliçit, pse? Po, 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 po. Zonja Tabaku nuk mund toleronte ata atje, sepse i kishte të gjitha provat de faktet. Doli Erjon Veliaj dhe tha, unë tha, e kam bërë tha vendimin e këshillit bashkiak. E kam bërë, kur e ke bërë mërë zotëri? I vetmi që guxoj të thoshte më fal, dhe është aja, dhe ajo zonja atje ka eksperiencë, ka punuar dhe në bashki dhe duhet të di, që kur ti futesh një marrëdhënie kontraktuale, çdo veprim bëhet përpara se të hysh në atë marrëdhënie kontraktuale. Mm-hmm. Shteti kishte hyrë që në gusht. Dhe na detyron ne zonja Tabaku, me që nuk bën ajo zonja atje punën, mm-hmm. të hym të shojmë dhe relacionet që kishte shpërndar bashkia në dhjetor 2017 për buxheti, që nuk është asë në relacion, po është vetëm një tabel të vogër që zë shpenzimi atje. Në kjo është marrëdhënie kontraktuale koncesionare për 30 vjet që do të thotë, është për te Erjon Velis mm-hmm. dhe për te një këshilli bashkia 4 vjeçar. Oh, iku kjo. Doli zotria atje dhe tha, prona? Jo, tha, çku pun ka mund, tha. Prona qeveria. Të hapte e sytë. Për të sharës, për internetën e sharës. Tiranën flasim, tiranën flasim. Ja mu ke kanë kontrat, faqe 25. Do dorëzojmë, jo vetëm që kanë gjetu, por dhe impiantet që kanë pasur aty që ka pas sharën, për do i dorëzojmë t'i zotris. E ngarkuar bashkia Tiranë. E ngarkuar bashkia Tiranë për të bërë këtë punë. Se ne nuk dim që ofëzit i jonit ata baku në IVKM. Sepse prona shte do jepet o me vendim shilit bashkjak, o me vendim qëtë ministrave. Prapë këtë djali,